Ne jemi duke punuar fort që përgjatë gjithë sezonit veror të kemi një vëmendje të posaçme tek vaksinimi, ashtu sikurse përgjatë gjithë këtyre muajve jemi duke punuar për të patur një intensitet, pra dhe ritëm të lartë të vaksinimeve. Presim që brenda 2 ditëve të ardhshme të kemi sërish një lëvrim të kontratave për atë vaksinave të lidhura, do të jenë 100.000 vaksinat Coronavac, të cilat pritet të mbrin në ditët e ardhshme, ndërkohë që 11.700 vaksinat Pfizer pritet që të mbrin ditën e hënë. Me këtë prambritje të vaksinave, do të mundemi që të zgjerojmë fashën e vaksinimit, pra sipas grup moshave, sipas kalendarit ton dhe planit ton të vaksinimit masiv, duke e ulur pra në 50 vjeç dhe sigurisht duke i dedikuar pra si fillim të gjithë atyre cilët kanë smundje kronike një vaksinim të shpejtë.